Zoni, kam i pyetet direkte, ju keni qeni mbështetse e qëndrushme ndaj Zotit Berisha. Me të drejtë thoni, në këto momente, statusi ti është, jo thjesht ka dëmtuar Partinë Demokratike, po është, dhe në aspektin juridik, është një absurditet, sepse jo vetëm nuk ka prova, si shatë, por nuk ka akuzë, dhe në jurisprudencë nuk ka nevojë të kesh diplomën e juristit, për ta shpjeguar, sepse nuk ka akuzë. Pra është politike. Ne nuk mund të themi që është politike dhe ka bërë Edi Rama, po kjo ne themi faktin. Faktin nuk e përmbysim dot, dhe fakti nuk është as i imi as i juaj. Ky është një fakt. Do të thonë derisa nuk ka akuzë, dikush nuk mund të jetë në arrest. Paktën kjo është minimumi i një kulture juridike. Por zonjë demokracisë. Flasim në aspektin e dosjes, unë këtu e kam. Zonj, është pak më shumë se sa thjesht një dosje, se shkretari opozisë nuk është Josefina një qytetare. Do ta provojmë të që ai prokurori apo gazetari një qytetari këtij vendi, por edhe gazetari dhe edhe po ishte gazetar. Duhet ta provojmë të që ai prokurori ka bashkëpunuar me Edi Ramën dhe ka rrësu Berishën. Kjo është një çështje tjetër. Un shoh pasojën dhe di që shkel kushtetuta, është shkelur rregulloria ku vendit, është shkelur çdo standard demokratik i vendit tonë. Kaq, po kjo është tepër për një vend që vunë. Zoti Berisha, ja më falë, Zoti Berisha, si pas jush, ka gabuar në lëvizjet politike të ti në vitin 2024 dhe 2023, zoni? Në që kuptim? Po të gjitha, do dhëmë, po të marim e radhë. E para njerë, të gjitha strukturat e reja të Partisë Demokratike, do dhëmë, qalojë shumë. Ka një hendek të madhë midis qëndrës dhe bazës. Do ngrihet baza dhe baza vetëm baza nuk është ngritë në njërë. Në fakt është ngritë, ka reagu opozita në tërsisë e struktura. Ju thoni një protest? Jo, një, dy, tre, për çdo ditë, rrogica, shumë të bashkia. Jeni kënaqur me këtë? Unë s'jam kurrë kënaqur. Aha, pra tani se na çuditë. Unë s'kam qenë kurrë në jetën time, as nga puna ime, se kam besu gjithmonë, se ka gjithmonë. A ka bërë një gabim, a ka bërë një gabim se liberisht? Po sa të dush. Na e thuj një. Po ka gabu, që kam shtetë lullëzim bashën. Iko jo, ajo është muan se ponotajnë, zonjë. Jo, po, kosto t'i kemi ne. Kosto t'i kemi, por është i vetëmi që ka kërku të falur. Do kisha dashtë të tjertë, kishin kërku të falur. Kush duhet kërku? Të gjithë të tjertë. Ato që i kanë ndurzu mandate, duhet kërkojnë të falur. Pa ta e në ty, si duhet kërkojnë falur? U mendoj që të falur është një forës e shpirti dhe është një fuqi morale të kërkosh të falur. Opozita ka sa dush për përmërmisu. Pa fund ka vend për me përmërmisu. Por aman, nuk mund të them që faj është opozitë, kur ne kemi përbal, ato që kemi përbal. Ju keni komunikimi me Zotin Berisha tani që është në arrest shpije? Po, unë shkoj herë mas heret. Në shpi? Në shpi jo, po, tek rrugica. Po komunikoj. Po komunikon? Po pa ti. Si është gjendja Zotin Berisha? Si është në aspekti moral? Jo, në aspekti moral. E shpinë në zotit është lucidissimo. Hëllë jepë mesajë, kjo është, që ko ata një farë mënyrë e kanë ngritë në altarë Sali Berisha. Jo, dakord, po ne prisim që njërëzit kishin më shumë, kishin më shumë aty. Personalisht, nështë ta Sali Berisha kanë ba një nërë për historinë e ti, por kanë dëmtu opozitën dhe kanë dëmtu fatet e vendë. Oke, po, se numri mbështetësve është i ullë, zojnë, aty që shkojnë? Pa më ngua si dit një dit. Sa është numër i tyre, zonjë, nani? Ne kemi pasur rastin e Fatos Nanës. Ha, ku ishe? Gjithë partia socialiste dilde... Po te Fushali Demis, në sheshën së në besë, nuk e di kuj djalini. Firë për protesta. Protesta ke pas në Bulevar. Nuk lejoj, partia socialiste të bënde protest në sheshën së në beore. Ishte 94, vite 94. Dhe ato i shkon... Jemi 30 vite masë. Ju ishë në pushtetë, partijet demokratike, ju personalisht, jo. Onë mendoj se është gabu shumë e Fatos Nanën, është gabu që nuk i kanë dhanë mundësi për me protestu, por ne aqë kulturë kemi pas në atë periu. Se është kullaj për me gjiku, unë mendoj se allonë kam pas kufizimet e mija në atë periu, mendoj se si cili prej nesh nuk kemi pas këtë kulturë, këtë eksperiencë, këtë dje që kemi sot, mas 30 vjetëve. Jemi kretë nërshë mas 30 vjetëve, kemi pas një vim nga një sistem tjetër, kusë egziston të liria. Aspironi ju zojnë për të qenë kretare partizonë të tikë? Jo, kur s'kam aspiru, as nuk aspiru. A do t'je në parlamentin ardhëshëm? Nuk e di, kam dilemat e mija. Nuk e kam andër të them drejton që t'jem deputet, sepse kam qenë,
Kam qenë kryetare Komisionit Ligjeve, kam qenë kryetare Parlamentit, kam qenë kryetare Parlamentit, ka qenë një unë e konsideroj veten të privilegjuar në fakt. Që kam pas gruaja e parë në historinë e Shqipërisë që kam pas mundësi të bëj diçka dhe jam e kënaqur që në atë kohë keni bërë zonjë, keni bërë zonjë. Kemi fut vendin në NATO, kemi nuk kemi pas në rrogat me tulta në rajon në atë kohë. Nuk ka pas avion me drogë. Sikur nuk lëviz Sali Berisha nuk guxonte krimit i afroj. Diplomacia parlamentare për të parë është artikuluar kur ju keni drejtuar. Po dhe kemi punuar shumë për njohjen e Kosovës. Kjo është merit, kjo është merit që e keni zonë, dhe keni lënë gjurmën tuaj. Dhe ndërkohë ne jemi pas kaq vitesh dhe procesi i integrimit ka mbetë vendom rrok. Mira, ty ka dhe bëj. Nëse Berisha, zoti Berisha apo kushdo që apo zoti Berisha, kryetari i partisë, do t'ju ofroj apo do t'ju propozoj më saktë që të jeni në listë. Por, po nuk e përjashtoj, por kjo nuk është ëndra jeme. Shumë dakord. Ku do të donit ju të ishit? Në listën e hapur apo në listën e mbyllur? Nuk e kam menduar asnjëherë. Unë kam qenë, unë shumicën e jetës politike e kam pas në përballjen e kolegjit njëmëror. Vetëm herën e fundit kam hyrë me listën e partisë. Unë jam prej atyre që kam e kam ba garën në teren. O, ju keni bërë dhe majoritarë shumicën e beteja. Po pra, unë kam qenë majoritarë. Jo, dakor, po, tani një sforco në kuptimin politik dhe në karrierën tuaj dhe moshën tuaj me këtë eksperiencë, ju nuk mund ta bëni për interes të Partisë Demokratike? Do them një gjë. Jo, thjesht për kryetare, jo. Jo, jo, bravo. Unë mendoj që nuk është më momenti për të qëndruar me një anë, asë një qytetar. Jonë që i kam bërgjë kësaj force politike. Por, mas i them këtë, ka nevoj për një ringritje morale. Nuk është e thjeshtë, jo që i them. E di që është shumë e fështirë në kushtet që jetojmë, por asgjë s'është e mundur. Asgjë nuk është e pa mundur. Ja kemi dalë në ditë fështira, mund t'ja dalim përsi. Mund t'ketë shumë skeptik që mendojnë që nuk doja dalim. Unë e di sa fështirë është. Por e di që t'njajtë në kohë që në qohë se kryot një frim dhe shqiptartë shofin se mund ketë njërës që nuk kanë agenda personale, ekonomike, por kanë një autoritet moral dhe kanë dëshirë që vendion të bëj një jetë më normale, pa të vendosi forti, pa vendosi krimi, sigurisht që gjërnat duen përmirësu dhe mund përmirësohen. Ka kohën për të të muajtë? Gjithë shka ndonë në është edhe në periullë me të shkurt. Mund edhe mund të mos në. Kjo është një endrë, zonjë? Po, kush pengonë për të pale endrë? Sa herë janë krytë këthy në realitet endrë? Po, kush me ndonë të 97-ën se Berisha du vitë e në 2005-ën? Unë prapja me nërgjeqme që është shumë e fështira. Unë e jam shumë nërgjeqme se është jarë zakonisht e fështirë. Por asë gjithë është e pa mundër. Po si bëhet kjo, si pas jush, unë nuk po të kërkoj që ju të shpallosin një platformë, po 2-3 gjë, po jo, 2-3 pika, jo, ju vë u takon dhe ta bëni një platformë. Unë mendoj që gjëja më parë dhe më themelore është, në qovë se ti ke vendin më të korruptuar, je vendin më i korruptuar, ti në parlament do të gjedhish njërës të pa korruptuar dhe me integritet. Do të thotë zëtë Berisha të hartoj listën e dur, me kandidatë? Po gjithmonë është përpjekur njeriu që gjithmonë njeriu kërkon që të zgjedhësh më të nevojshmin. Vetëm kohë të fundit është përmyrë skrejt çdo gjë. Po gjithmonë në parlament mund të mos kenë kanë politikan, por ka pas shumë njerëz të nevojshëm. Ka pas edhe të tjerë që përfitoshin nga politika. Po nuk mund të përmbysen vlerat siç janë përmes. Edhe në opozitë është shumë e rëndësishme me zgjedh njerëz të cilët nuk kompromentohen. Nuk blihen, nuk shiten dhe janë të pak korruptu. Kjo është pushteti moral. Në qovë se shqiptarve i tregojnë që... Do dhe një thoni që e para është hartimi i kandidatve, i listës me kandidat. Êshtë... A ty fillon? Nuk fillon, për është telpsore. Tjetër zojnë, njësa pika që... Po vëndetë në luftën kundër korupcioni, bënë qdo gjë, e transformon gjënë. E transformon situatën, mjafton të mos vjellish, edhe kjo vend mund bëhet. Mjafton që të mos shkosh me qëllim për të vjellë. Po këtu hynë të gjithë në politikë se e konsiderojnë biznes, e kuptonë se sa i randë është situata. Dhe në fakt, lidhur me këto, do t'ju mbështesja, me njëherë pas ardhjes në pushtet të kryetarit aktual, një ndërto ishte edhe një drejtor, përshka këtë 5D-së më kujtua. Në një trajnim e takoj dhe
Në bisedë si për Ra Muhabeti të daja im, i cili ka mbajtur poste drejtuese në për ministri më herët. Dhe thoshtë që ka bërë milioner. Fjale e parë që ishte, thaj që ka milioner. Thash këtë drejtë, thash daja im, thash ka një shtëpi dyqaqe, ka ti parë vetëm kolona, ka ti si për ku banon. Ai që ka ignorant. Thash pse, tha kam 3 muaj, tha kam marrë 3 tendera. Ishte drejtori bashkisë. Kjo është realiteti, për fat keq. Çfarë do bëni ju për të ndryshuar? Si do njerëz të pa korruptum si daja jot? Si daja jot? Po si tha i zoi, si sistemi tha, unë tha jam rregull apo e ka thaj sistemi? Po ne kemi rëzu një sistem, mund punohet që të rëzosh edhe sisteme të tjera. Janë rëzu për anduria me këto sisteme. Janë rëzu, zoi, po shumica, janë shumica këta që thotë ky. E po ka shumë prej këtyre. Burra, gra, tri, treja, të cilët janë të formum, të cilët dum të eci në karjerë dhe shofin se s'ka karjerë, që s'ka meritokraci. Po jeni shumë pak. Më më falë një sekundë. Po këta janë shumicën. Këta janë shumica. Këta janë shumica. Dhe ne du të përfacojmë këtë shumicë për mes njerëzve të pa korruptuar. Të pa korruptuar. Po janë shumë pak. Bekim. Të pa korruptuar. Ti e gazdaririt, Bekim, po... Të zonjën këtu, për çfarë nuk e kanë akuzuar?